74-ës. Nësë faqë në tokë kemi punuar në galeri, 7 vjetë e gjysmë, se gjysmë u kale këtu. Pa dalë asë ditë në galeria, në minira. Kushtet ishi shumë të vështira, të vështira. Rrynë një brenda, edhe nuk ishe garanti të dinje i gjallë apo së dinje. Se kishë patur raste që ishin vrarë shumë, kishin galeria. Një natë atje, ra galeria dhe zuri 3 veta, djemë të rinjë ishin nga malësia ndë, të tre o vranë. E të tjere, e të tjere. Të tre i mbuloj galeria. Njerë i mbajt me, e thoshin Kolman. Kolmani, e thoshin. Të tre, djemë të rinjë ishin. Ata të rinjë i putin një netore, një net. Këta i u benin në arkivor, komanda ati, edhe ishin një vend, apo s'ta fatë për të varet e të dënuarve, të burgosurve e t'ju disnin. Ishin në Shëmpar. Ati rinin dhe me roje që i ruanin. Të mos vinin, vadin t'jim. Edhe të vdisnje, që vdisnin atje, në familje nuk të jipnin. Kur të mbaroj të njimi, thoshin, a ere mund të marë familja. Ja, kjo ishte puna.